prej 5 vitesh mësojnë në një shkollë pas sistem ngrohjeje. Ndërsa ditën e djeshme jeta e nxënësve u vë në rrezik pasi sistemi elektrik shpërtheu nga ngërkesa në rrjet. Vendosja e ngrohësve elektrik ka qenë vetmja zgjidhje për të normalizuar temperaturat e ulta gjatë stinës së dimrit në shkollën 9-vjeçare të qytetit të Rubikut, i cili nuk përballoi ngarkesën që solli shpërthimin e panelit elektrik. Këto kushte nuk janë as pak të përshtatshme dhe për drejtorin e kësaj shkolle, lekëndoi procesi mësimor zhvillohet në temperatura që arrin në 0 grad dhe ky ishte një paralajmërim për emergjencën e këtij institucioni arsimor që cënon jo vetëm procesin, por edhe vetë jetën e nxënësve dhe stafit pedagogjik. Dimri i 5 që kemi këtë problem, shkolla jonë i cili përbledhur më të nxënësve të kësaj bashkie, ka problem ngrohjen. Nuk ka në fillim kur ndërtoi shkolla ishte planifikuar për ngrohje qendrore, mirë për fond duke lëre dhe kjo nuk u bë. Ngrohja me energji elektrike gjithmonë ka çaluar dhe efektivitetin e procesit mësimor dhe fillimin e dimrit e kemi pritur vazhdimisht për shqetësim dhe ky ishte një paralajmërim për emergjencën që sjell vazhdimi punës mësimore edukative gjatë këtij viti shkollor. Situata është pas zgjidhje, rikonstruksioni i shkollës si kryer 3 vite më parë u shoqërua me mbylljen e sistemit të ngrohjes me dru në pritje të rivendosjes së ngrohjes qendrore. Shkolla në Veçare Rubikut është rikonstruktuar në vitin 2010, është mbyll sistemi i ngrohjes me dru zjarri që ka pat gati i parë, janë mbyllur gjashet, pa planifiku sistemin e ngrohjes për katin e dytë dhe për parin, sepse realisht është jashtë funksionit. Besoj që këtë dimër do kalojë me këtë kushte që jemi. Në shkollën 9-vjeçare të Rubikut mësojnë rreth 300 nxënës, të cilët duket se edhe këtë dimër do ta kalojnë pa ngrohje, ose me frikën e përsëritjes së një situate të merri si ajo që përjetuan.